Faleminderit. Shumë faleminderit për interesimin tuaj. Le të kajashmi njose për rolin dhe interesimin e medjave dhe interesimin tuaj për të njoftu publikun lidhur me zhvillimin e fundit pas thirrjes së seancës ditës së hënë për të përcaktuar zhvillimet në ndërtimin e qeverisë. Konsultimet që sot ka organizuar kryetari i LDK-s akademik Isa Mustafa shkojnë në funksion të shtjerjes së gjitha mundësive që në bisedime drejt për drejta me partnerin e definuar tashmë, devizën vetë vendosje, të angazhohemi bashkarisht në realizimin e qëllimeve të përbashkëta për të dhënë vendit ekzekutiv, për të dhënë vendit institucione funksionale dhe për të dhënë vendit shpresë për qeverisje më të mirë dhe për ndryshimin e pritur si pasojë rezultatit të 6 shtetorit. Këto konsultimet të ditës sotshme natyrisht janë funksion të finalizimit marrëveshjes politike me vetëvendosjes, sepse LDK-ja prej ditës parë që ka qenë e ftuar e ka dhënë këtë kontribut, këtë angazhim në mënyrën e sinqert dhe të drejtë për drejtë në bisedime dhe në negociata jo të lehta deri tash. Ne kemi arritë me përmbyll gjitha çështjet që na kanë dalluar në një dokument voluminoz i cili është marrëveshje politike e përgatitur. Jemi në përpjekje që sonte, nesër dhe pas nesër ti realizojmë angazhimet tona të përbashkëta në definimin e rolit dhe përgjegjësive tona kushtetuese, duke u pajtuar që qeverinë udhëheq lëvizja vetëvendosje dhe mandatari apo kryeministri në ardhje zoti Albin Kurti, ndërsa roli i LDK-s i fokusuar në përgjegjësi këtë fazë të kuvendit Republikës. Ky zotën është dallimi kryesor dhe i vetëm që kanë vetëm të firmë, për dërsa që është e tjera kanë morë zbardhje, kanë morë dakordim të dy palve apo ekipeve. Ne të vazhdojmë natërish me u taku, me bisedu, me negociu dhe me sill eventualisht një marveshje cila të honën në banë me ekzekutiv 3, i cili e merë mandatin më dhe 4 vjeqarë me zbatu detyra dhe program qeverisës, i cili është jashtëzakonisht ambicios, i cili është i bazu në 5 shtylla reformuse si proces, dhe i cili detyrimisht do të mjëdhon në Kosovës input zhvillimor, perspektiv për të ri dhe për njerëzit që jetojnë këtu, për njerëzit që jetojnë jashtë si pjesë e pandashme e Kosovës, dhe kthimin e besimit të partnerëve ndërkombëtar. Faleminderit. Zoti Azirja, do të jetë sonte takimi apo nesër, sepse edhe me vendosje edhe disa nga LDK-ja kanë thënë nesër pritet të takojnë lider. Takimet e liderëve do të mund çdo kohë. Është çështje e dakordimit mes dy liderëve, edhe të ekipeve, kështu që ne jemi të hapur dhe edhe vetëvendosja janë të hapur për takimin, kështu që në pas një lloj problemi takime do të ketë. Për takimet eventuale i njoftojmë, sepse jemi në hapin e fsizakonisht, përveç në dy raste, por takime, negociate kanë gjënë të hapuna, përveç dy takime që jenë majtë në diskrecion, por ma shumë kemë basë nevoj ne me diskutu ma gjatë, dhe jemi mundu me kursy rolin e gazetarit në kote e kushtëve dimnit. Zëtë Jaziri, ju thatë që vetëm ja gjithë që nuk është, të tjera të në zbardë, vetëm ja gjithë që nuk është zbardë, është pozita e kryo parlamentarit. Kjo tashmë djetë që një kohë gjatë. Zëtë i konitë e sëtë me nxës thatë që nuk është kuaj dërheqe, për kuaj emrimere. A i në të e testu njëri tjetën se cili përshon të edhe në fundës, të s'ka me të gjithë djetë, për diskutojnë e pozita. Leja të emni lëngë mirë për ty, Cernica është përfshin për vramën IPA 2 me BN, në kadrë të bashkëpunimit Gjilan Kumanov, do të jetë një projekt jashtëzakonisht interesant për komunitetin që jeton atje. Ndërsa sa i përket qëndrimeve të funksionarëve politik, është çështja e marrëveshjes. Marrëveshja që nënshkruhet për liderëve i obligon gjitha palët në zbatu. Nuk kemi laku emnat përveçëm, nuk kemi laku kur gjo që na pengon lidhur me reprezentimin, përfaqësimin apo emri përveçëm një partije tjetër. Vetëvendosja e ruan të drejtën e autorisë për nominime dhe për emnime dhe për zgjedhje të kuadrave. Ty është kjo që LDK-ja e ruan drejtën ekskluzive, sepse kryetari Isa Mustafa ka drejtën edhe mbështetjen e plotë struktura LDK-s për nominime të kuadrave të veta. Kështu që nuk kemi asnjë lloj dallim. Marrëveshja duhet lexohet drejt, sepse ajo do të implementohet nga të dy palët. Deri atëherë
Zoti loko një që shkutari ku vendit dhe ne respektoj. Nëse nuk mirë një veshme, një dhe të vendosin, a një dhe gashme, në votu qeverin e Pakicës sonë? Qeveria Pakicës nuk ka funksionu në Kosovë, nuk ka tradit funksionimit qeverisës Pakicës në Kosovë. Sepse unë e kom po në media dhe në publik po keq interpretohet që është qeverisës Pakicës në Kosovë. Partia e dytë, partia e tretë, parti që nuk e kanë legitimitetin qytetar, me ndërtu qeverisje një vend si ne në Ballkanin Perëndimor nuk tregon kurfar rezultati. Që LDK-ja, duke qenë partia më e vjetër në region, jo vetëm në Republikën tonë, është e vetëdijshme se qeveritë e Pakicës nuk i japin zgjidhje proceseve trona politike. Ne as nuk i japim mbështetje qeverisës Pakicës, nuk e votojmë praktikisht. E asë nuk e shofëmi si zhjitë që vëllisën e Pakicës, shë që kemi një raport të definu me 6 tëtorë, PDK-ja është deklaru për opozit, ne i dëshërojmë angazhim në kampin opozitar, dërsa LDK-ja dhe vetë vendosja po përnojnë në dëtimin e institucionëve, dhe kjo është raport i faktik sonte. A e keni mendu edhe pjesën që nëse nuk rrinë të zgjedhët kryeministër Albin Kurti, ta merë një ju mandatarin? Vetëm sa për zhjetë, nuk ka qeverisët Pakicës, nuk funksionon këtë vend, asë nuk funksionojnë formulat e qeverisëve teknike dhe qeverisëve në opcione sekundare. Nuk këtë vend, ose duhet me odhëheq ajtë qeverisë në partneritet medikant, që ku që jemi ne, ose duhet me ndërtu qeverisët mla që kemë provu edhe ne edhe në të kalume në afrëme, sepse opcionet jera nuk ka, opcionet e qeverisët Pakicës e në dështume, nuk janë fundja për mu, nuk kanë as legitimitet me udhëheq. Faleminderit shumë.